fjalë për fjalë e shkronjë për shkronjë. Dokumenti i cili është publikuar sot, pra Draft-Statutin Europian i Asociacionit, është i njëjti me atë që kam publikuar me 19 nëntor, pra 20 ditë më parë. Transparenca e ndihmon demokracinë. Dhe me publikimin e draftit të statutit para 20 ditësh, unë besoj që kam ndihmuar demokracinë përkatësisht debatin publik para vendimarrjes së madhe. I jam mirënjohës opinionit publik dhe opinion-bërësve që nuk kanë kontestuar vërtetësinë dhe autenticitetin e dokumentit të cilin e kam publikuar me 19 nëntor. Po ashtu, i jam mirënjohës Bashkimit Evropian dhe Qeverisë për konfirmimin pasiv të vërtetësisë së dokumentit. Janë edhe tre persona të cilët kanë shfaqur mosbesim për vërtetësinë e dokumentit, të cilët i falenderoj po ashtu. E vetmja gjë që kanë bërë është se i kanë humbur vetës 20 ditë për ta analizuar dhe komentuar dhe ndihmuar demokracinë përmes debatit publik gjatë këtyre 20 ditëve. Ajo që është më rëndësishmja është rruga përpara që do të ndiqet, pra rruga institucionale dhe ligjore e cila duhet ndiqet pas kësaj faze. Jam i inkurajuar me faktin që dokumenti do të përcillet në Gjykatën Kushtetuese, e cila do të nxjerrë verdiktin final nëse ky dokument, ky draft statut, është në përputhje me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Të gjithë mund të ndihmojmë demokracinë, qoftë në kapacitetet zyrtare, qoftë si qytetar të lirë të këtij shteti.